Palati 7-4 i Max Velos i pozicionuar pak metra lërë qëndrës të tiranës ka njësur të shëmbët këtë të martë, ndërsa qyteti shënon ditën e rinisë. Nërtesa e projektuar nga arkitekti Velu më 1976, mbante statusin monument kulturë i kategorisë së dytë, për vlerat historike e arkitektonike që bartës Godina që ka shërbyrë si selia li agjensis telegrafike shqiptare bintë në syrë në bulevardin Zogu i parë, jo vetëm si 7-4 shja parë, por edhe për konstruksionin e saj për i gjami në gjithanën balore, e para e këti loj ma dje e frimzuar nga shkolla amerikane e arkitekturës. Arsueja zyrtare e shëmbjes është një raport i institutit të ndërtimit i cilin gre pretendimin, se godina shdëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit. Me gjitha të, inxinjeri Orhan Sakishi ka kundërshtuar raportin i institutit të ndërtimit, duke shprehur bindjen se objekti nuk është i dëmtuar. Ndërka është plan i projektimit para shë në vënd të 7 katëshi të ndërtot një struktur për zyrat e administratës publike. 7 katëshi mbete i një nga veprat më ikonikët të tiranës.